Në asnjë ndeshje nuk kam hyrë për të marrë një pikë dhe për të mundur. Në çdo ndeshje luftojmë për të marrë maksimumin e ndeshjes për fituar. Kjo është ajo që na ka udhëhequr gjatë gjithë këtij kampionati dhe do më udhëheqë edhe mua gjatë gjithë karrierës time. Nuk do t'i mendoj kur pikët para ndeshjes, pra pikët mendohen mas ndeshjes, pra atë që jep tim fushat e merr. Kjo është ajo që ne duhet të mulisim te mendjet e futbollistave, që ata të hynë me mentalitetin për ta fituar një ndeshje dhe mos kenë këto iluzionin kokë që më shumë orientohen nga njerëz të jashtëm jashtë futbollit dhe nga mediat. E rëndësishme është që në fund ekipi të marrë rezultatin e vet, nuk ka rëndësi se kush shënon apo kush asiston. Ky është mentaliteti jonë që na ka ndjekur deri tani. Shpresoj që unë të ndihmoj ekipin jo vetëm me lojë të mirë, por edhe me gola dhe me asiste, pasi janë të rëndësishme.